Përshëndetje, mirë se vini në magazinon informative 21 Live News për të ndjekur zhvillimet kryesore të ditës në vend. Kryeministri Sa Mustafa shpreh i gatshëm të pranojë çfarë do vendimi të gjykatës kushtetuese për marrëveshjen e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Ai tha se nëse gjykata kushtetuese vendos që marrëveshja është në kundërshtim me kushtetutën, atëherë do ta kthejë këtë marrëveshje sërish në Bruksel. Kreu i ekzekutivit u shpreh se do të vlerësohet edhe marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi dhe se për këtë ka kërkuar ekspertizë nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mustafa i bëri thirrje opozitës që t'i kthehet punës në kuvend dhe të presë me qetësi vendimin e kushtetueses. Duke komentuar zhvillimet e fundit në kuvend dhe protestat në kryeqytet, kryeministri Sa Mustafa porositi opozitën që të heqë dorë nga dhuna dhe kërkesat t'i artikuloj në kuvend. U shpreh se veprimet e opozitës që janë për qëllime politike po përkrahen vetëm nga një grup huliganësh dhe nga kundërshtar të shtetit të Kosovës. E ftoi opozitën që të vinë tepullin e demokracisë në kuvend në Republikës Kosovës për të kuvenduar lidhur me gjitha çështjet, sepse qytetarët me drejt presin që ne të zgjidhim problemet e tyre dhe jo të merrem me problemet tona. Nuk e gjejmë asnjë rast në demokracinë evropiane kur deputeti shërbehet në mënyrë sistematike me gaslot sjellës në sallën e parlamentit, ose kur deputeti sulmon kryeministrin me shpreh, këto sjellje të dhunshme i kanë dënuar gjithë qytetarët e Republikës Kosovës dhe ndërkombëtarët. Ato nuk i ka përkrahur askush përveç një grushti huliganësh. Kreu i ekzekutivit i bëri thirrje opozitës që ta presë me qetësi vendimin e gjykatës kushtetuese rreth marrëveshjes për asociacionin dhe mos paragjykojë për vendime të tilla. Nëse kushtetuesja vendos që marrëveshja është në kundërshtim me kushtetutën, atëherë siç tha Mustafa, atë sërish do ta kthejë në Bruksel. Nëse gjykata kushtetuese thotë se ai nuk është në harmoni të plot me kushtetutën e Republikës Kosovës, nëse thuhet që edhe marrëveshja si tërësi nuk është, atëherë marrëveshja nuk zbatohet, por kthehet prapë në Bruksel dhe çdo gjë që arrihet atje prapë do të arrihet vetëm në harmoni me mendimin edhe vlerësimin e gjykatës kushtetuese. Kryeministri Mustafa e cilësoi si jo të sinqert përdorimin e 28 nëntorit nga opozita për mbajtjen e tubimit kundër qeverisë. Njeri Kosovës dhe flamuri kombëtar nuk meritojnë të keq përdoren për aspiratat e individëve. Është hipokrizi të kërkohet nga qytetarët që të marrin pjesë në manifestime paqësore dhe të përkrahet politika e atyre që demonstrojnë dhunë. Ndërsa për marrëveshjen e KFOR-it dhe komandantit të ushtrisë serbe Ljubiša Diković për vizitën e tij në Kosovë, kryeministri Mustafa tha se qeveria nuk ka qenë në dieni për këtë vizitë dhe se parapëlqen që ta shohë Dikovićin para organeve të drejtësisë për dyshimet që rëndojnë mbi të për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Ajo që është nënshkruar te ka qenë kompetencë të KFOR-it. Natyrisht se asnjëri prej nesh nuk e parapëlqen që ta shohim Dikovićin në Prishtinë, do dëshirojmë që atë ta shohim para organeve drejtësisë. Kreu i ekzekutivit u shpreh se ka kërkuar ekspertizë nga BE-ja për marrëveshjen e demarkacionit me Malin e Zi dhe një gjë të tillë do ta kërkojë edhe nga SBA-t. Ai përshëndeti edhe iniciativën e 2 deputetëve Vjosa Osmani i Lirdeda për tejkalim të situatës në kuvend, po ashtu ripërsëriti se qytetarët e Kosovës në vitin e ardhshëm do të lëvizin pa viza. Alianca për Armërinë e Kosovës e ka mirëpritur propozimin e kryeministrit Sa Mustafa për demarkacionin me Malin e Zi dhe shprehet e gatshme për të bashkëpunuar në këtë çështje, por me disa kushte. AK kërkon nga kryeministri që ta shkarkojë komisionin ekzistues, ta zhvlerësoj punën e tij dhe më pastaj të krijojë një komision të ri me ekspertë ndërkombëtar dhe vendor. AK shpreh gatishmërinë që të jetë pjesë e këtij komisioni nëse kjo i kërkohet. Situata e krijuar në kuvend ishte temë diskutimi në takimin ndërmjet kryeparlamentarit Kadri Veseli dhe ish kryeministrit të Shqipërisë Pandeli Majko. Ata kërkuan që festa e 28 nëntorit mos të shërbejë për të krijuar ndasi mes qytetarëve, ndërkaq që bën thirrje opozitës që problemet politike t'i shtrojnë përmes dialogut në kuvend. Për situatën e krijuar politike ka folur edhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë Ruri O'Connell dhe ka dënuar dhunën e ushtruar nga opozita në kuvend.
Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë Ruri O'Connell u bën thirrje partive opozitare që ta ndalojnë dhunën dhe të i kthehen punës në kuvend. Ai tha se askush nuk duhet të shkel mbi institucionet që Kosova i ndërtoi me aqmund dhe sakrificë. Plotësisht besoj që përdorimi i dhunës është shumë e rrezikshme për demokracinë e Kosovës. Unë shpresoj që tash institucionet e Kosovës që janë krijuar me gjak mund të përdorin për të zgjedhur problemet. Përdorimi i dhunës nuk e ndihmon, veç si janë më shumë probleme. O'Connell thotë se të gjitha partitë politike duhet ta përdorin iniciativën e presidentes për dialog mes palëve për të gjetur një gjuhë të përbashkët. Vurin e pas se Kosova nuk ka kohë për të humbur nga kjo bllokatë politike, pasi sipas tij Kosovën e presin shumë sfida. Mungesa e vendeve të punës, situata e rëndë ekonomike, prania e korrupsionit, sistemi i dobët i sundimit të ligjit. Për dialog mes palëve bëri thirrje edhe ish kryeministri i Shqipërisë Pandeli Majko gjatë vizitës në Prishtinë. Ai tha se festa 28 nëntorit nuk duhet të shërbejë për ndasi mes qytetarëve. Aq më tepër që jemi në prag të festave kombëtare, sidomos festa e flamurit 28 nëntorin, ne kemi një varg shumë të bukur tek hymni kombëtar rreth flamurit të përbashkuar. Dhe mendoj se 28 nëntori nuk është një fest që nxit ndarje, por nxit bashkëpunim, nxit negociat, sepse shqiptarët kanë ditur që në momentet më të vështira për vendin të falin gjakun, e jo më debatet apo inatet politike për natyra të ndryshme. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli përsëriti ftesën e tij drejtuar partive opozitare që të i kthehen debatit në kuvend. Të komunikojmë bashkarisht, të jemi më afër njëri tjetrit në mënyrë që brenda institucioneve, brenda kuvendit i trajtojmë gjitha çështjet cilat kanë dimensionin e shqetësimit qytetar. Por opozita nuk ndryshon qëndrim pavarësisht thirrjeve ndërkombëtare e vendore. Kryetari i vetëvendosjes Visar Ymeri këmbgul në tërheqjen e marrëveshjeve me Serbinë dhe Malin e Zi. Në të kundërtën thotë se nuk ka normalizim të situatës. Lëvizja e vendosjes, Alianca për Anërinë e Kosovës dhe nisma për Kosovën janë të vendosura në këtë pikë, që nuk do të lejojnë në asnjë mënyrë zbatimin e këtyre marrëveshjeve, të cilat përfundimisht do ta shkatronin Republikën e Kosovës. Partitë opozitare thonë se manifestimi i 28 nëntorit nuk do të përdoret për ndasi të qytetarëve e as për ta prishur ditën e flamurit, por për t'i kundërshtuar dy marrëveshjet, atë për asociacionin dhe demarkacionin. Për deputetën e AK-s Donika Kadaj Bujupi, gjykata e apelit la në fuqi masën e paraburgimit prej një muaji. Gjykata refuzoi ankesën e avokatit të saj mbrojtës për ta lënë atë të lirë. Gjykata e apelit vendosi që deputetja Donika Kadaj Bujupi të mbetet në paraburgim, duke refuzuar ankesën e mbrojtjes ndaj aktvendimit të gjykatës themelore në Prishtinë si të pabazuar. Sipas vlerësimit të kësaj gjykate, pretendimet ankimore janë të pabazuara, nga se sipas provave të mbledhura gjerë më tani, rezulton dyshimi i bazuar se Pandeura ka kryer veprën penale për të cilën dyshohet. Gjykata e apelit vlerëson se ende ekzistojnë arsye ligjore për caktimin e masës së paraburgimit në pajtim me nenin 187 të kodit të procedurës penale, duke pasur parasysh veprimet e të pandehurës të ndërmarra dy herë. Avokati mbrojtës i deputetës Kadaj Bujupi, Arjanit Koci, nuk dha asnjë përgjigje përkundër insistimit ton për të komentuar vendimin e gjykatës ndaj ankesës së tij. Ndërsa AK reagoi menjëherë dhe vendimin e gjykatës së apelit për ta mbajtur në paraburgim zonjën Kadaj Bujupi, por edhe vendimin paraprak të gjykatës themelore e quajti veprim të ndikuar nga politika. Sipas AK-s, Mustafa dhe Thaçi me vetëdije po e shtyjnë vendin drejt një krize edhe më të thellë. Ndërkohë, policia ka vazhduar kërkimin edhe të 3 deputetëve të vetvendosjes, të cilët hodhen nga zgjodhësiellës në kuvend. Në vetvendosje hezitojnë të flasin për gatishmërinë e këtyre deputetëve për të paraqitur në prokurori dhe për daljen e tyre në publik. Kjo do të jetë shumë e qartë në ditët e ardhshme. Ne do të vazhdojmë si opozitë e bashkuar për të kundërshtuar këto marrëveshje, siç kemi bërë me dije edhe më herët, mirëpo dhe manifestimi do të vazhdohet ashtu siç është planifikuar.
Po, a ka vendim të prerë? Do të marrin pjesë, nuk do të marrin pjesë? Jo, nuk është një vendim ende, është tepër herët, nuk është besoj e rëndësishme për momentin, e rëndësishme është manifestimi. Edhe vetëvendosje dënonash për vendimin për mos lirimin nga paraburgimit të deputetës Donika Kadaj Bujupi. Është një veprim i papranueshëm në vazhdin e veprimeve të një shteti policor që po ndodhin ditët e fundit, vazhdimi i paraburgimit ndaj deputetës Donika Kadaj Bujupi. Në të njëjtën kohë po vazhdojnë arrestimet të përditshme të aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje, po vazhdojnë legjitimimet totalisht të pakuptimta të qytetarëve të Prishtinës. E gjitha kjo ne besojmë shkon në funksion të një tentimi për të friksuar qytetarët e Kosovës para manifestimit. Shefja e grupit parlamentar të AK-s Donika Kadaj Bujupi është arrestuar të mërkurën e javës së kaluar në shtëpinë e saj pas fletarrestit të lëshuar nga gjykata themelore e Prishtinës e dyshuar për hedhjen e gazit lotësjellës në seancat e Kuvendit të Kosovës. Informacionet të vyese të magazinës trajtojnë çështjet e sigurisë në vend e më gjerë nga ekstremizmi dhe terrorizmi. Policia e Kosovës ka shtuar masat e sigurisë, vendet publike, institucionet, misionet dhe rezidencat diplomatike, rrugët kryesore, objektet fetare, arsimore si dhe ambientet të tjera të frekuentuara nga të rinjët po vëzhgohen 24 orë nga patrullat të policisë në mënyrë që të shmangët çfarëdo lloj rreziku nga sulmet e mundshme terroriste. Një ditë pas thirrjes drejtuar qytetarëve që të shmangin vendet e frekuentuara siç janë koncertet, ndeshjet sportive, klubet e natës, stacionet e autobusëve apo qendrat tregtare, në Policinë e Kosovës pohojnë se janë rritur masat e sigurisë. Policia e Kosovës ka shtu prezencën e saj në terren dhe ka njoftuar qytetarët e saj lidhur me informacionet apo rreziqet e mundshme që mund të vinë nga sulme terroriste, duke kërkuar një mirëkuptim, duke kërkuar një bashkëpunim dhe një shkëmbim informacionesh dhe mos prezencën e shtuar në ato lokacione ku njëkohësisht mund të jenë çaqe të sulmeve terroriste. Ndër qytetarë, një pjesë e tyre ka një dozë shqetësimi nga ndonjë sulm i mundshëm terrorist. Edhe ne nuk mund të jemi imun nga këto rreziqe, do bërë parasysh ata që po bëjnë këto veprime të tmerrshme në për Evropë dhe botë, janë prezent edhe në Kosovë. Me vetë faktin që janë prezent dhe politika tona nuk janë në favor tyne, atëherë mund të ndodhë që edhe të ne ndodhë njëjta gjë. Nga ajo fjala popullore që thonë, çka kanë ku ishi për të në shtëpi, nuk është e pamundshme, edhe Kosova vjen e rrezikuar. Edhe mendoj që duhet gatishmëria me kon për papriturat. Kam. Sidomos për fëmijët, mas pari, do me thanë kam frikë për ata se ndoshta na apet diqysh ma ruhëm e ata nuk din. Për shembull dalin në për këto vende, zakonisht rinia del në për vende ku ka grumbull njerëzish, kështu që kam frikë, jemi shqetësuar. Por një pjesë tjetër e qytetarëve mendojnë se në Kosovë nuk ka rrezik serioz për sulme terroriste. Unë personalisht nuk është se ne jemi shqetësuar, në kuptimin me pas frikë me dalë në përvene kështu. Njerëzit duhet me viju jetën normale, pastaj masat e sigurisë i takojnë shtetit, policisë, me i marë. Ajo është një çështje që duhet me zgjidhet shteti. Për mu jeta normale duhet me vazhdu. Fare jo. Kush frigohet, mos del. Unë jam për atyre që nuk frigohem. Jo, pas pak. Pse? Nuk e di, sem ngjarë me ndodhjet e fundit që po ndodhin. Në media u publikua informacioni se në Kosovë janë mbyllur përfundimisht aktivitetet të gjitha formave për 16 organizatat jo qeveritare që vepronin nën petkun e kinse organizatave me karakter humanitar. Këto organizata dyshoheshin se ishin të përfshira në aktivitetet të rekrutimit të luftëtarëve për ISIS, financimin e aktiviteteve ekstremiste, si dhe përhapjen e propagandës në mbështetje të aktiviteteve ekstremiste. Ka dhe disa ajo që janë mbyllur e që janë dyshuar për ndonjë financim apo bashkëpunim në këtë drejtim. Ne po punojmë në ngusht edhe me institucionet tjera të sigurisë në shkëmbim të informatave, të parandalimit e çfarëdo lloj situate që mund paraqitet apo të kanoset vendit, në mënyrë që të kemi një siguri më të madhe. E potencova që ka një numër i madh atyre që
janë hetuar nga policia e Kosovës e që janë në procedurë tek organet e drejtësisë. Gjatë operacioneve të ndryshme që nga viti 2013, policia e Kosovës ka arrestuar 101 persona, procedura penale ndaj të cilëve është në faza të ndryshme. Se Kosova nuk mund të jetë imune nga terrorizmi e përsëriti sot edhe kryeministri Sa Mustafa. Ai tha se institucionet e vendit e sidomos ato të sigurisë duhet të jenë në nivelin më të lartë të vigjilencës për të shmangur çfarëdo rreziku të mundshëm nga terrorizmi. Ndjekim një deklaratë të kryeministrit Mustafa. Që shkoi në Kosovë për Bruksel për të përfaqësuar Kosovën atje dhe për takuar përfaqësuesit më të lartë Bashkimit Evropian. Kryeqytetin evropian e gjeta në ankthen e kërcënimeve terroriste nga të cilat as ne nuk jemi imun, dhe këtë vlerësim e dha me dhe djenë Këshillin e Sigurisë Kosovës. A është Kosova në rrezik nga sulme terroriste? Njohës të sigurisë e komentojnë në mënyra të ndryshme thirrjen e policisë së Kosovës drejtuar qytetarëve që të rrisin vigjilencën dhe të shmangin vendet e frekuentuara, siç janë koncertet, ndeshjet sportive, klubet e natës e stacionet e autobusëve. Sulmi i fundit terrorist në Francë tronditi gjithë botën, kurse përveç Francës janë të kërcënuara dhe shumë vende të tjera për sulme të tilla. Rrezik të lartë nga terrorizmi kanë rreth 30 vende të botës, kurse Kosova është në mesin e vendeve që përfshihen me ngjyrë të kuqe, që do të thotë mjaft e rrezikuar. A ka rrezik që Kosova të jetë cak i sulmeve terroriste? Njohës të sigurisë në Kosovë kanë opinione të ndryshme. Naim Aloku rendi disa faktorë se Kosova rrezikohet nga sulmet terroriste. Kosova është rrezikuar sa janë edhe shtete tjera me një dozë, me një shkallë më tepër të rrezikshmërisë për shkak se një numër i konsiderueshëm i shtetësve të Kosovës janë edhe aktiv në luftimin në Siri. Në qoftë se në sulmet në Paris vërtetohet që janë organizuar nga qytetarët francezë që janë pjesëmarrës aktiv në luftimin në Siri, atëherë edhe shkalla e rrezikshmërisë për Kosovën duhet të rritet dhe organet kompetente që merren me hetimin dhe parandalimin e akteve të mundshme terroriste në Kosovë të jenë më sinqertë dhe më aktive. Ndërsa njohësi i sigurisë Avni Islami mendon ndryshe. Thotë se pas sulmeve terroriste në Paris në 10 vjetëshin e ardhshëm, asnjë vend nuk do t'jetë imun, por thekson se gjendja në Kosovë është e sigurt, për arsye se motivi i një sulmi terrorist dallon nga motivi për sulmin në Paris. Mendon se terroristët nuk kanë motiv të caktuar për të sulmuar Kosovën. Kosova nuk është një vend strategjik i cili ka të bëj me vendimarrje, i cili ndikon drejt për së drejti në politikat globale, në aspektin geopolitik dhe geostrategjik. Hudhja e bombave, vrasja e njerëzve të pafajshëm në vendet e perëndimit, në vendet e zhvilluara, dallon nga një sulm eventual i cili do të ndërmirë në Kosovë. Maloku vazhdoi se një nga arsyet më të forta që mund të qëndrojnë në Kosovë si cak i sulmeve nga terroristët janë forcat e KFOR-it. Në Kosovë janë të dislokuara forcat e KFOR-it si misioni NATO-s në Kosovë dhe të gjitha ato shtete me të cilave ISIS në rend parë ju ka shpall luftë, ato kanë ushtarë këtu, pra janë bazat amerikane, ushtarë francez, ushtarë britanez, ushtarë italian, gjerman e tjerë, pra dhe normalisht në qoftë se ISIS i shpall luftë hapur një cilit do shtet, pra ka dhe ushtarë belg këtu, pra në qoftë se i shpall atëhere, ata mundohen me gjetë pikat më të dobta të aty në shteteve dhe Kosova në qoftë se konsiderohet si halka më e dobët e me mbrojtun, atëhere mundet me qenë Kosova cak i aty në sulmeve. Ndërsa Islami mendon se rreziku për sulme terroriste kanoset edhe nga luftëtarët kosovar që janë ende në Siri, por dhe nga ata që janë kthyer në Kosovë. Shkorja e mbi 300 luftëtarëve shqiptarë të Kosovës në vendet ku janë duke zhvilluar luftime në kuadër të shtetit islamik mund të na vijë në mënyrë të bashkëdhëzuar nga ata luftëtarë të cilët do të kthehen e që në vijën e parë të frontit
kanë bashkjetuar me luftëtarët e tjerë dhe nëse do të organizojnë një sulm i mundshëm në Kosovë, atëherë kjo do të bëhet në koordinim të plot me bashkëluftëtarët. Një ditë më parë, policia e Kosovës u ka tërhequr vërejtjen qytetarëve për shmangje të vendeve të frekuentuara, për shkak të rrezikut të sulmeve të mundshme terroriste. Konsorciumi i shoqërisë civile për zhvillim të qëndrueshëm shpreh shqetësimin për shpalljen e kompanisë Kontur Global si ofertues i preferuar për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Kosit tërë procesin e ka cilësuar si jo transparent dhe të kushtueshëm. Kosidi shpreh shqetësim lidhur me ecuritë e këtij procesi, duke vlerësuar se qeveria nuk ka treguar transparencë si për tërë procesin ashtu edhe për burimet e financimit të këtij projekti energjetik me kapacitet për 500 MW me një çmim prej 1 miliard euro. Është e paqartë se si qeveria Kosovës brenda një nate ndron parametrat e termocentralit, që do të thotë se këta deri sot nuk e kanë pas qartë se cila është kërkesa e saktë e Kosovës për të zhvilluar kapacitetet reja të energjisë elektrike, dhe për më tepër gjithë ky proces ka kaluar pa u pyetur fare Kuvendi i Republikës Kosovës se si është ndryshuar kjo pako tenderuese deri më tani. Azimi po ashtu ndal edhe në mënyrën e tenderimit të këtij projekti, i cili sipas tyre ka kaluar nëpër faza jashtë vendemarrjes së Kuvendit të Kosovës. Projekti i cili po vazhdon me një ofertues të vetëm, i cili është në kundërshtim me rregullat dhe ligjet e prokurimit publik të Kosovës, si i tillë është jashtëzakonisht i keq për interesin e qytetarit të Kosovës. Ndërkaq Rinora Gojani u ndal në veçanti në segmentin social të këtij projekti, duke vlerësuar se rritja e çmimit të tarifës së energjisë elektrike do të jetë një barë e rëndë për qytetarët. Çmimi i energjisë elektrike në Kosovë tani është i përballueshëm, qytetarët vetëm kanë nënshkruar peticione dhe veç shfaqin pakënaqësi për çmimin e energjisë elektrike, të cilin e paguajmë tani, e mos flasim për rritjen e cila do të ndodh si rezultati i ndërtimit të këtij termocentrali, e gjithashtu edhe çmimi i cili ndodh edhe pa ndërtimin e termocentralit do të jetë barë tepër e madhe për qytetarët e Kosovës. Për më tepër me këtë rast u thasim me realizimin e këtij projekti vetëm nga investimet çmimi i energjisë elektrike pritet rritet për 30% pa llogaritur edhe rritjet e rregullta të çmimeve deri në përfundim të projektit në vitin 2022. Në mbledhjen e djeshme të qeverisë, ministri i zhvillimit ekonomik Bleran Stavileci, lidhur me projektin Kosova e Re, tha se bëhet fjalë për një kapacitet gjenerues për 500 MW me një kosto totale investive për 1 miliard euro, për të cilave 30% të sigurohen nga kapitali e vetjak i investitorit privat dhe 70% nga institucionet dhe organizatat financiare. Norma e brendshme e kthimit është 21.5% për pjesën e 300 milionshit apo 30%, kurse për pjesën tjetër si normë e interesit llogaritet një përqindje prej 7.5% me një normë mesatare prej 11.7% që nga ministri u vlerësua si e volitshme. Komisioni parlamentar për arsim miratoi në lexim të parë projekt ligjin për arsimin e lartë. Ministri Arsim Bajrami arsyetoi para deputetëve ndryshimet në këtë projekt ligj, të cilat sipas tij do të ndihmojnë në rregullimin e sistemit të arsimit të lartë sipas standardeve evropiane. Komisioni parlamentar për arsim miratoi projekt ligjin për arsim të lartë, i cili siç u tha rregullon punën e një universiteti ndërkombëtar në Republikën e Kosovës. Kemi propozuar që rektori të jetë një autoritet menaxhues dhe qeveris, i cili do të zgjidhet nga Senati dhe do të ratifikohet në Këshillin Drejtues. Kemi rishikuar në substancë rolin e Senatit, duke larguar nga përbërja e Senatit dekanët e fakulteteve, edhe rektorin në universitetit për t'i ndarë në një mënyrë edhe pushtetet brenda universitetit. Aktualisht Senati udhëheqet nga rektori, sipas detyrës zyrtare, dhe anëtarët e Senatit me automatizëm janë gjithë dekanët. Ministri Bajrami u përball me pyetjet e kryetarit të komisionit, Najt Hasani, i cili theksoi se shkarkimi e më pastaj kthimi në punë i rektorit Ramadan Zinullahu dhe shkarkimi Shefkie Islamaj nga Këshilli Drejtues, si dhe thirrjet për zgjedhje në Universitetin e Prishtinës, janë marrë në kundërshtim me ligjin.
universitetet veti bëjnë zgjedhjet, është bordi, është senati, është rektori, gjithë ata janë që duhet të zgjedhen ose të shkarkojnë. Ministria ka ndërhyrë në këtë formë, ka ndërhyrë qeveria, dhe kemi deklaratat e juja ministër që do të banë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Zgjedhjet e jashtëzakonshme keni shpall ju, nuk ka shpall universiteti. Dhe këto zgjedhje besoj që janë të paligjshme në formën e shpalljes, edhe është po ashtu e paligjshme shkarkimi i rektorit, kthimi i rektorit, po ashtu i paligjshëm është edhe shkarkimi i kryetarës së bordit Zojës Shefki Islamit. Ministri Arsim Bajrami u kundërpërgjigj, duke thënë se rektori Zeinullahu është shkarkuar jashtëligjshëm me një propozim mbi bazën e një peticioni. Unë kam përgjithësi para detyrës që kam marrë dhe kam ushtruar kompetencat e vet e mia ligjore, duke rivendosur ligjshmërinë dhe duke shkuar në zgjedhjet e parakohshme, sepse nëse bllokohet universiteti, qeveria dhe shteti kanë për detyrë që të bëjnë gjithçka që atje të mbrohet interesi publik dhe ne kemi vendosur për zgjedhjet, të cilat janë pranuar plotësisht. Zoti kryetari i komisionit pas vendimit për zgjedhje kam takuar të gjitha palët. Pasi që shkarkimi i rektorit Ramadan Zeinullahu nga ana e Këshillit Drejtues të Rektoratit u cilësua si i palegjshëm nga Ministria e Arsimit, ai u kthye përsëri në ushtrimin e detyrës së tij si rektor deri në zgjedhjet e ardhshme. Zgjedhje këto të cilat janë vendosur të mbahen në janar të vitit 2016. Puna e komisionit anketues për skandalin e përgjimeve në Maqedoni u ndërpres sa po filloi. Deputetët fyen njëri tjetrin gjatë diskutimit për projekt rregullorën e punës. Sipas tyre, më kontestuese është vota e dyfisht e kryetarit të komisionit. Se partenici. 40 против страйка трябва да пресече дали ќе помине законот или не. По таа логика. Ајде го смениме делотникот ако не. Ама 123 Ако да ама 180. Kështu përfundoi seanca e parë e komisionit anketues për skandalin e përgjimeve. Në vend të diskutimit, deputetët me fyerje personale ndaj njëri tjetrit. Вие можеби сте добар адвокат. Ju ndoshta jeni avokati i mirë, por mendoj se ende jeni politikan i dobët. Nëse ju kishit dashur të arrim një propozim të harmonizuar, do të kishit mbledhur forcë që të gjithave të na koordinoni. Sa do të dëshironi të thirreni në çfarë do përvoje, qofshin ato bankare, aksionare apo si avokat, këtu në kuvend çdo deputet është i barabartë. Без оглед на вашето милно зборување, обидите за мојата лична... Pavarësisht komunikimit tuaj të qetë, tentimet për diskreditimin tim I refuzoj në tërësi. Ju personalisht nuk keni parashtruar asnjë vërejtje për propozimin që unë si kryetar e shtrova për rregullorën e këtij komisioni. Çfarë mund të bëj? Të shoh në pasul se a keni vërejtje apo jo? Replikat e dy deputetëve pasuan pas propozim rregullores për punën e komisionit anketues. Sipas deputetëve të partisë në pushtet, më kontestues është vota e dyfisht e kryetarit të komisionit, ku në ndonjë seancë do të ketë numër të barabartë të votave. Askush në këtë kuvend nuk ka pasur dhe as do të ketë të drejtë për 2 vota. Правилото за гласање одлуката... Rregulla që vendimi të konsiderohet I miratuar, kështu si ka votuar kryetari, vlen ekskluzivisht në situata kur votat janë të ndara. Ky komision nuk do të marrë vendime në këtë mënyrë. E ju Rustemi nga BDI tha se rregulloria duhet të jetë definuar mirë, që të sillen, siç tha ai, vendime përfundimtare solide. Por unë mendoj se kemi dy rrugë në të cilën ne mund të harmonizojmë këtë rregullore që në të ardhmen të funksionojë ashtu si duhet edhe komisioni anketues. Që të shkojmë nen për neni, që në formë transparente përpara mediumeve të themi të gjitha të vërrejtjet për çdo nen veç dhe në fund të kemi një mirëkuptim për sjelljen e rregullores, ose të kemi një grup për të gjitha grupeve parlamentare dhe prej deputetës e cila nuk ka grup parlamentar, për të harmonizuar rregulloren e komisionit anketues. Ernat Fejzullau nga PDSH-ja u sugjeroi deputetëve të partive pjesëmarrëse në marrëveshjen e Përzhinës të ulen dhe të merren vesh për projekt rregulloren. Mos na harxhoni kohën, I porositi Fejzullahu. Me që nuk u arrit marrëveshje, deputetët vendosën që nesër në hapësirat e grupit parlamentar të LSDM-s të kenë koordinim, ku do t'i dorëzojnë vërejtjet për projekt rregulloren. Seanca e re e komisionit anketues për skandalin e përgjimeve është caktuar për të njëjtën. U
U promovua libri I Myftiut Naim Tërnava, ligjërime për fenë dhe atdheun 1 dhe 2. U tha se ky libër do të ndihmoj në diskutimet për rolin e fesë muslimane në shoqërinë moderne. Libri Myftiut të Kosovës Naim Tërnava, I titulluar ligjërime për fenë dhe atdheun, u vlerësua si I domosdoshëm për të diskutuar rolin e fesë muslimane në shoqërinë moderne. Në shoqërinë tonë mungon debati për fenë dhe rolin e saj në shoqëri. Botimi një libri mjaft voluminos ndihmon në hapjen e debateve publike për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me fenë muslimane e në këtë rast edhe me shqiptarë. Ndërkaq Ahmet Sadriu nga Bashkësia Islame e Kosovës theksoi se botimi një libri të tillë flet për vendosshmërinë e Bashkësisë Islame për të vazhduar promovimin e vlerave kombëtare, fetare, humane. Botimi I kësaj vepre dëshmon edhe njëherë vendosshmërinë e kryesisë së Bashkisë Islame për të vazhduar traditën e saj në promovimin e vlerave kombëtare, fetare, kulturore e humane për të mirën e njerëzimit, të fesë dhe atdheut, të cilat reflektojnë besimin në Zotin, dashurinë ndaj atdheut, si dhe përkushtimin për paqen, mbarësinë, tolerancën e mirëkuptimin. Autori I këtij libri, Myftiu Naim Tërnava, thot se beson që ky libër të kontribojë në të kuptuarit të drejtë të fesë muslimane. Librin që promovuam sot paraqet një pjesë të konsiderueshme të qëndrimeve, pikpamjeve, mendimeve e përvijimeve të mia si myfti I Kosovës gjatë një dekade. Dekadë kjo që shënon edhe historinë më të re të Kosovës, popullit tonë, e në këtë kontekst të Bashkisë Islame me të gjitha peripetësit, sfidat dhe arritjet me të cilat jemi përballur. Ne do të vazhdojmë punën, kontributin, angazhimin në misionin tonë në të mirë të vendit, popullit e besimtarëve. Ligjërime për fenë dhe atdheun u vlerësua dhe nga përfaqësuesit e komunitetit musliman të Shqipërisë, Malit të Zi dhe të Maqedonisë. Vitin e ardhshëm në Federatën e Futbollit të Kosovës do të mbahen zgjedhjet për kryetar të kësaj federate dhe sot përfaqësuesit e lidhjeve rajonale të futbollit të Kosovës vendosën që ta nominojnë kryetarin aktual Fadil Vokri edhe për një mandat. Përfaqësuesit e 7 lidhjeve rajonale të futbollit në mbledhjen e tyre të përbashkët sot vendosën që të nominojnë kryetarin aktual të federatës Fadil Vokrin edhe për një mandat në krye të federatës për kuvendin zgjedhor që pritet të mbahet vitin e ardhshëm. Zyrtarët e lidhjeve rajonale thanë se vendimin për ta nominuar Vokrin e kanë marrë duke pas parasysh kontributin e tij të jashtëzakonshëm në përpjekje për të ndërkombëtarizuar futbollin dhe për shkak të lidhjeve të tij të forta me personalitete të shquara që mund të kenë rol të rëndësishëm në procesin e ndërkombëtarizimit të futbollit tonë. Ismail Ajeti, kryetari i lidhjes rajonale të Prishtinës, foli në emër të gjitha lidhjeve për propozimin e Vokrit për kryetar. Është fjala për kërkesën të drejtuar kryetarit të FVK-s, zoti Fadil Vokri, për të rikandiduar për postën e kryetarit, duke marrë parasysh punën e madhe dhe momentin e ndjeshëm për futbollin kosovar në raport me komunitetin ndërkombëtar të futbollit. Me rasti të veçantë të vazhdimit procesit të anëtarësimit të FVK-s në UEFA dhe FIFA, gjithsesi finalizimi I saj. Por roli I kryetarit Vokri me bashkëpunëtor ka qenë krucial, prandaj konsiderojmë se është edhe moralshme dhe domethënëse që në krye të saj dihet zoti Vokri. Për ndryshe, zyrtarët e lidhjeve rajonale konfirmuan se në këtë mënyrë përfaqësojnë edhe vullnetin e pothuajse të gjithë delegatëve të kuvendit, që në mënyrë indirekte nënkupton se nuk do të ketë hapësirë për kandidat tjerë, nga se në bazë të nenit 29.4 të statutit të Federatës së Futbollit, një kandidat duhet të ketë përkrajen e të paktën 15 delegatëve për të hyrë garës për kryetar të Federatës. Ndërkaq Vokri, që aktualisht është në Turqi duke folur për nominimin e tij nga lidhjet rajonale, tha se ky është konfirmim për punën e suksesshme në krye të federatës dhe njëherë është hap I rëndësishëm për proceset në të cilat ndodhet futbolli I Kosovës aktualisht. Unë mendoj që ky është një plebiscit dhe është vlerësuar puna jonë në periudhën e kaluar dhe duke marrë parasysh agjendën e ngjeshur evropiane, ata kanë menduar bashku me ne që ne jemi të adenis afër planimit dhe për mos të prishur edhe kontinuitetin dhe marrëdhëniet dhe lidhjet që janë krijuar për me organizatat ndërkombëtare UEFA dhe FIFA,
Se mendoj njëherit është edhe një obligim moral edhe për mu, sepse është një plebiscit me cilin është vlerësu puna e jonë. Në vazhdim Vokri foli edhe për vizitën e tij dhe të zyrtarëve tjerë të federatës në Turqi, duke vënë theksin në bashkëpunimin ndërmjet dy federatave dhe tek koordinimi për kuvendin e UEFA-s, në të cilin do të bëhet votimi për Kosovën në mars të vitit 2016. Po sigurisht ne nesër do të kemi takim me kryetarët e Federatës së Futbollit Turk, edhe pse e dim që marrëdhëniet tona janë shkëlqyeshme dhe vjen me ardhje në stacion të Turqisë, pa kur farë obligimi ndaj tyre. Me shumë marrëdhënie tjera si me Alishenin me njerëz të futbollit turk, dhe mendoj që kjo është vetëm një konfirmim i atyre marrëdhënieve e njëherë të përgatitemi për kongresin e radhës kur caktohet i UEFA-s që mos kemi ndonjë vepras. Takimet në Turqi janë në vazhdën e takimeve që ka realizuar kryetari i federatës me homologët europian në prag të kuvendit të UEFA-s dhe vendimit që pritet të merret për pranimin e Federatës së Futbollit të Kosovës në Konfederatën Europiane. Këtu e përfundoi magazinën informative 21 Live News për sonte, natën e mirë.